Ça vape, ore. Vdiqëm. S'kalon njeri këtej, ko do... O, ç'na iku, ore. Lajmëro patrullën, shpejt ta kapin. Pse ça do japim klient atyre ne? Ne e pam ne do e kapim valla. Po ne si do e kapim me vrap, ore? Po ç'ke do kaloj prapa je. Po si do kaloj? Kape, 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 kape. O, deja vu fare, ore. Kush e di ça halli ka Mavria. Fiksime kam pasur të isha edhe unë te patrulla e skifterave me motor. Pse di motorin ti, Llambi? Po jo ore, s'ka ndonjë vështirësi të madhe, pastaj shife e mëson në YouTube, o burrë, si ky tipi, shi. Frenimi sido që të jetë, bëhet me dy gishta. Ça thot ai, vlla, me dy gishta nuk frenon, me dy gishta e ndez, ore. Opa, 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 Ku vete, ore? Ku vete kështu si i çmendur? Po çfarë bëni ore? Po shefi ma bëj hallall për zotin, po kisha një urgjencë edhe, prandaj. Çfarë thua? Ka filluar edhe ambulanca me kështu me motora sportive. Edhe palaço si s'i le njeri këto ti e burrë. Ça pune bën ti? Unë jam hidraulik, punoj ke super profesionisti. Ishte përmbyt shtëpia njonit, edhe hmm. prandaj po shkosha me urgjencë. Po je ti hidraulik, unë jam astronaut, miku im. Ku t'ja edhe shto ti? Gënjen shtetin ti? Ore, jam hidraulik me vërtet, po të them Allah, ja ku i kam veglat e punës. E, asnjë lëvizje! Asnjë, asnjë lëvizje! Kontrollojmë vetën këto. O, çelës anglez, ore. Shire... Edhe hidraulikët me motora sportive, ore, vetëm ne ngelëm kështu, në këmbë. E po, konfiskohet kjo. Kush e, motori? Jo ore, xhupi e xhupi, xhupi e paske të bukur, po po, më pëlqen shumë. Ah, Hajde ta ndrojmë një. Hajde. Ja merr një këtë timin ti. Ti merr timin, unë marr tëndin, si thua? Ë? Po, Na vishe një. Ë, si dukem mirë, pa ndalë një si dukem. Ore, po të shkon ore. Ë, më shkon? Të shkon ore. Për zotin. Po si kush bër për ty? Ë? Shkon, shkon. Po kështu më po, shkon. Ta marrë me do. Super profesionist. Jo, jo, nuk e dua, na mbaj çik. Bëj një foto valla. Dale të bëj unë. Po më bëj një foto një herë. Bëj unë. Shkon, shkon qamet ore. Po je ti unë si polic? Shkon sa kollaj bësh polic? Po, po, e shoh. Hajde tani, hip fugon. Pse më? Nuk vin më, ai ka pas fiksim motorat, bualla. Po, tha se po më çosh në rajon. Jo, ore, ti je polic, qysh do vesh në rajon. E, o, o, bisha, ça bën ore, fshije atë gjobën tjere, o. E vonë e vura unë tani. Po viro ti këtu të gjithë dhe ta nisësh, nuk e nisje dot ande. Bie diell ande, këtu është hije, është fresk. Sa, sa e vure? 20 e paguan 10 brenda 15 ditëve. 10? Mhm. Uh Për 10.000 lekë gjobë të duket kjo makinë ty mër. E, vër, vër ore një gjobë tamam aty vëre, 100.000 lekë, 150. Ça thua, më po, shumë ore. Ça, ça shumë, 200 vëre, 200. Ka lep 150? Mirë, 150. 150. Mos pak du? Ë? Jo, ku të firmos, unë kam makinën tjetër. E, e, a. Hajduti! Polic! Qetësohu, qetësohu zonjë, mos alurisni kot, qetësohu. Më vodhi çantën, ama bëj diçka. Shko kape, ama të lutem se kisha Po, gjëra avash më, avash më, ça jam unë qen gjahu, ku kapet ai, ai ku flurudh. Po bëj diçka të lutem se kisha kisha portofolin, kisha çelësa, kisha telefonin, kisha lekët. Mos u shqetësoni, është nën kontroll se ai s'e ka për herë të parë, e ka bërë edhe herë tjetër ai. Po ne po e vëzhgojmë e do ta kapim, ç'ke, do ta kapim. Po si s'e keni kapur më përpara juve atë? Po ku kapet ai, ikën si shtizë, shumë i shpejtë, moj, nuk s'e kap dot. Po normale ku ta kapësh ti me gjithë këtë bark si plënc ore. O, filluam nga ofendimet? Po mirë edhe ti qenke si gomari i Shrekut, unë s'thashë gjë. Ua. Pse ka personale tani? Ë? Ignorant, palo polic. Po pse e bën personale më? Y, më, y. Rini e qelbur. Bëjnë këta, u bën këta rini, mos... O! Ta, sa i shpejt është muti, da kapin? Qa? Ore, është e sigurt që është shtëpia ai. Kemi 3 ditë që e ruajmë ore. Po në shtëpi do jetë o burrë, po bëj durim, bëj durim. Më ka marrë malli për familjarët kokë tënde, nuk kisha ndënë ndonjëherë 3 ditë ulur në një vend. Po vlla, a deshe të bëheshe polic tani? Këto ka policia o mik. Po desha, po nuk më tha njeri që do urinojmë bidone. Po, po më ik vlla, pse prandaj mban erë, po erë ti e i mban aty ato o burrë. Po, po, në shtëpi fe, rri urt aty, vëzhgo. Këta që rrinë rrugë me tabelë. Sa i madh. Shikoj iPhone 17, unë shi s'më ka blerë. Sa do ta ja ja fut kota? Se? Po çfarë thua polica, telefoni 1 milion e ca lek, pas kanë polica iPhone 17. Vlla, po ky iPhone 17 është. Ky portokalli ore? Po. ore. Po ti që i kam ore? Po jo re ça i kam, unë e mora te Redline jam pa interes. Jo se gënjen. Me këste edhe, pa interes po të them. Gënjen po lere. Por e nuk gënjej, por ja ku e ke edhe. Po. Ha, do të vemi. Ore, e blet pa lek fare? Pa lek, pa interes po them, me kartë identiteti. Po, do vemi. Jemi polica. Si jeni? Përshëndetje, si jeni? Mirë, si jeni ju? Ë, mund shikojmë pak iPhone 17-ën? Portokalli, unë si po leu. Po pse po kjo? Merre blu. Që do blu është si sa. Luksor. Tre kamera. Po sa i mirë ky iPhone-i. Tash si është puna, marr pa leku këtë? Po, e merr me këste me 0% interes. A të thash? Pa ku leku fare? Pa ku leku. A të thash? Po bire, po e marr tani unë. Kalzoni. Faleminderit. Faleminderit. Ditë mira. Pafshim. Ciao. Oh, Bilua! Sefer, po ça bën? o? Ha more, po ti këte nga mali çfarë do? Po Sefer, po unë dje të thashë nuk lejohet gjuetia, ti prap dole. Pse kush ka dalë për gjë? Po ti o ke dalë për gjë, çe Ah, gjatë kush? jo, ore. Jo, jam për hiking unë, si i thon turistët. Për ecje, ecje. Për ecje, e? Po çiften pse e ke marrë me vete? Po, për, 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 për arrinjtë. Jam doli një arri i madh mua. Çfarë të bëj? unë? T'ja kartë me dhën pari jutën. Për mbrojtje, mërë. Për mbrojtje, Bilo. Për mbrojtje, thot. Po atë që ke vrarë aty ça e ke atë? Kë mërë? Ja atë aty, u rithesh ai te supi aty ça është ai? Kum. Woo, woo. Qa motrë na angri. Ri. O, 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 ku vete, ku, ku vete? Mbaj, mbaj kokën aty se bën pis makinë. Ku djalë? Tre dopja. Qa thua ore tre dopja thot? Je, prit, prit. Suna, a marrim shishe më mirë ulemi se që ka edhe me pamje. Jo, jo, ne... Qa shishe thua ore, pas kemi pirë për jashtë, shpejt. Dil nga rjeti. Që nga kamarierin e vrik. O, ku e ke tavolinën? Tavolinat brenda janë, po shumë brenda. Biruc. Ha? Brenda. Cigarja brenda? Ke piro se na elmove ore. Pu, pu. S'ka pirë, po të kisha pirë nuk porosisni me tu leshim këtu te lokali jot. Çuna merrni taksiu se ky ka punë me mua. Ja, në asnjë mënyrë të shoj vetë me makinën time. Ti do bësh testin e alkoolit, do i frysh kësaj fry. Fryo ku të duash. Boll, mjaft, mjaft. E pas ke gërnetën e prishur. Po nuk bën ajo, duhet defi, jo gërneta. Te. Si ke për spital o miku im. Qa e spital? Në spital kishim sjellë një komposë me vete, pse s'na? Ha? Kishim sjellë një komposë me vete. Kush jeti heroja? Spital?